Familia trima, totuia numrue. Ce kur me pushtusit, oh nuk janë pajtuve. Janë vrave për Kosove dhe për jashtue. Sa e lag me shekuj, po mu shkon të roja. Aty ku obije dhe Abdyl mu shkolla. Nga kamer latifim, qenë që ko por smretin, ja ka vroza bitin. Edhe mus qa ushini, si tim skenderbe, u vron maltezi me 23. Din 28 dhe qa mush haqin, e me rrund basirbe, o ne burgeshtin. Por prap s'poja val, zullumin Serbia, ne 58 burgosin haqia. Por gjallete nonën, trim rrativ qa ushim, del pëzor dhe qan, shkan me gjak e kuqin. Tash po ta je pokun, ty jo i biri shkinz, se shumë djem të rio, na i ke pristanis. Per lirit Kosovs, kur dor nuk po hjekin, jenë të dhete niten, burgoset e gjepin. U burgos Ismeti, ove dhe Halili, por burgjet matrona, për jetoj Abdyli. Kurse deshtin jeken, por e doj kenonen, një ditë dun Shqipni dhe Ela Kosoven. Djalin nga Shqipnia, o kure kanë këthi, bashk me nuset vet, o të burgi kanë shti. Pasi e kre burgun, i kurde gërbet, me shumë të i punue për Kosoven shtet. Me blemar ma ti bo, po t'u bon shumë pare, me bosul me shkije, edhe vaten tote. Mundis për Kosov, si shjulla dhe tyra, te dera o borit, te muren milicia. Ne mnirë më barbore, tu je torturue, kish moral të fortos, mujten me nënshtrue. Pushime, por si luftetar, me shoke familje, po mi shkordinue, u vëhec për deqan dhe Musa u emrue. Ne Shqipni Kosov, ku e lyp nevoja, gjithmon ishte i pari dhe Abdyl mu shkolla. Ne për pritat serve, shpesh kaloj kufinin, tu i qumë të plagosun, tu i sjellë armatimin. Per pun të poljoshme, aj që po vebor, Ramush Haradini, o po ma gradon. Per me i prin bolgodes, rapsht e duga gjinit,
Comandant Ramuși, ieța gătoia dilin. Medodiem drangoi, zitui triumfue, oi morim pleagosnit, per și binime ciue. I ce sin barela, ies per pietun zit, lart nebiest belegut, o pascanelo ne prit. Ne peristi come, oh te bite schiz, diem ton met pleagosun, obiedis ledinet. Si fara njër ju mërë një kordes pesmële të nështër komandon ti ju bëllja gozrom me mbroj djep të pushke në senjol diso vër o pushka kërset me një zinë zjot të vika një tërjek komandon ti pongroni popi masini oven masini ko kamri se le shoj pushken po vliru o Kosova.